Flasim tani për tjera informacione, autoritetet flasin për masa parandaluese në pikat hyrëse të Shqipërisë, por ç'ndodh në portin e Durrësit, do të lidhemi me gazetaren Klodiana Axhiaj. Klodi, përshëndetje. Presim pak momente, sapo tjetë Klodiana Axhiaj në lidhje të drejt për drejt, për dënë informacionet më të fundit, rreth masave në portin e Durrësit, cilat janë masat parandaluese, do të njemi me to tani. Klodi, përshëndetje, linja për ty. Nisita, përshëndetje, unë flas nga porti i Durrësit, konkretisht nga karantina, ku është ngritur prej kohës dhe janë shtuar masat si pasojë e koronavirusit, edhe institucionet përgjithëse në portin e Durrësit kanë shtuar masat e vigjilencën në drejtim të personave që mund të hyjnë nga porti i Durrësit të prekur me koronavirusin, i cili është bërë një rrezik mbar botëror fatën ditët e fundit siç shpritet në të gjitha mediat. Unë jam me specialistin e shëndetësisë në portin e Durrësit, që është zoti Indris Talaja, me të cilin ne vetë kemi komunikuar pas më herët, i cili tha se janë shtuar masat si në tragedin e pasagerëve që vinë, ashtu edhe në anije drejtare. Zoti Talaja tha se specialistët sektorit të mbrojtjes së shëndetit në APD, në bashkëpunim me institucionin e shtetit publik, por dhe me strukturat e tjera të shëndetësisë, përkryen monitorim të përditshëm të gjithë pasagerëve, por edhe të personeleve të anijeve tregtare që hyjnë në portin e Durrësit. Nuk e di nëse kemi të mundur edhe një lidhje direkte me pamje, por siç duket kjo është e pamundur për momentin, Nisita, për vetë faktin se në portin e Durrësit, pikërisht ku jemi, ka edhe problem me lidhjen edhe me pamjet, ndërkohë që unë flas nga karantina, ku janë 5 shtretër funksional, janë gjithë ekipi i specialistëve të shëndetësisë, por dhe të mjedisë që kanë ushtruar kontrollet, paktën nga e shtuna e javës të shtuar, në portin e Durrësit kanë hyrë dy shtetas kinez, cilët janë nënshkruar dhe janë intervistuar nga ana e punonjësve të shëndetësisë në portin e Durrësit. Ata kanë qenë 3 muaj në Evropë dhe nuk ka pasur rrezikshmëri. Po, Nisita? Po, faleminderit Klodi për informacionet e përcjella. Ishin këto masat parandaluese të marra në portin e Durrësit, ndërsa Lorena Kodra ndodhet në Kapshtic. Do të shohim se çfarë ndodh aty, menjëherë sapo Lorena Kodra tjetë gati drejt për drejt. Regjia më njofton nëse është gati Lorena. Lorena, përshëndetje. Nisita, përshëndetje. Atëherë, së fundmi edhe në pikën doganore të Kapshticës janë shtuar masat dhe kontrollet me qëllim evidentimin e rasteve të prekura nga koronavirusi. Deri më tani nuk janë konstatuar persona të prekur, ndërsa përsa i përket shtetasve që udhëtojnë nga vendet e prekura drejt Shqipërisë duke përdorur pikën e kalimit të Kapshticës, këta shtetas do t'i nënshtrohet një interviste të posaçme. Atëherë, kur themi intervistë të posaçme, duhet të kemi parasysh që këta persona pyeten nga vinë, pra identifikimi i të gjithë pasagerëve, nëse vinë nga këto zona apo jo, dhe më pas nëse rezultojnë që vinë nga vendet e zonave të prekura apo shfaqin shenja të këtij virusi, këta persona izolohen ose kthehen mbrapsht. Në të kundërt, ata lihen të lirë për të vazhduar udhëtimin e tyre. Ajo çfarë duhet të theksoj Nisida është se burimet tona flasin për më shumë kontrolle të shtuara nëpër aeroporte, ndërkohë që këtu deri tani janë marrë vetëm këto masa paraprake që kanë të bëjnë me intervistimin. Ndërsa përsa i përket pajisjeve apo termometrit lazer, ende nuk ka një të tillë në pikën doganore të Kapshticës, por mund të themi se është ngritur një grup i posaçëm për evidentimin e rasteve. Nëse do të paraqiten raste të tilla në doganën e Kapshticës, lajmërohet grupi i posaçëm për të vazhduar më tej procedurat, ndërsa e bën me dije drejtori njësisë vendore të kujdesit shëndetësor në Devoll. Në pikën doganore të Kapshticës, risku është shumë i ulët, pasi vetëm vitin që kaloi, sipas burimeve tona, ka hyrë një pakicë shumë e vogël e personave nga vendet aziatike. Duhet thënë, Nisida, se ky virus është përhapur me shpejtësi dhe për një pjesë të njerëzve ka rezultuar fatal, por fatmirësisht risku i transmetimit të këtij virusi nga kjo pikë kalimi ku ne ndodhemi aktualisht është shumë i vogël. Gjatë 24 orëve të fundit kanë hyrë 1800 shtetas të huaj dhe kanë dalë 2025 shtetas, por deri në këto momente nuk kemi asnjë rast që përbën rrezik për vendin tonë. Po, faleminderit Lorena. Faleminderit.
Do që informacionet që vinë nga Durrësi, më pas nga Kapshtica, ndërkohë që tani do të shkojmë në Kakavi, aty ku ndodhet gazetarja jon Brikena Meta. Nuk e di më dëgjon. Brikena është në lidhje të drejtë për drejtë? Mirë, më pas do të kthehemi tek Brikena, sepse tani do të ndiqni një kronik informuese ku ka shkuar në 106 numri personave që kanë humbur jetën si pasojë e koronavirusit që ka prekur Kinën, ndërkohë numri të prekurve është dyfishuar brenda ditës duke shkuar në 4415. Autoritetet njoftuan se 60 persona që ishin prekur nga koronavirusi dolën nga spitali pas trajtimit. Një rast i dyshuar në Gjermani është në izolim në spital. Numri të vdekurve nga koronavirusi i ri në Kinë arriti në 106, ndërkohë që numri i rasteve të infektuara pothuajse u dyfishua brenda ditës. Autoritetet kineze thanë se numri total i njerëzve të prekur me këtë virus të hënën ishte 4515, ndërsa një ditë më herët ishte 2835. Ndërkohë raportohet se 60 persona që e kishin marrë këtë virus kanë dalë nga spitali pasi janë shëruar. Kufizimet në udhëtime u shpërsuan dhe veshja maskave në publik tani është e detyrueshme në disa qytete. Qyteti Wuhan me 11 milion banor është epiqendra e shpërthimit, por koronavirusi është shpërndar në të gjithë Kinën dhe jashtë saj. Koronavirusi, që është një familje e gjerë viruseve, shkakton infeksion të rënd akut të frymarrjes dhe aktualisht nuk ka një vaksinë specifike për të. Të hënën Gjermania raportoi rastin e parë me këtë lloj koronavirusi. Raste të tilla janë raportuar edhe në Francë, Shtetet e Bashkuara, Australi, Kanada, Kore e Jugut, Taiwan, Tajland, Malajzi e të tjerë. Pamjet e filmuara nga një turist amerikan në qytetin Wuhan, epiqendra e koronavirusit, vdekje prurës, tregojnë rrugët e shkretuara pasi 11 milion banorët e tij nuk dalin nga shtëpitë. Në video duken stacione të mbyllura autobusësh, radhët e taksive dhe të biçikletave me qira të papërdorura, si edhe kryqëzime të mëdha ku nuk duket asnjë makinë. I vetmi biznes që mund shihet operues ishte farmacia. Në qytet është ndalur gjithë transporti ekurudhor, rrugor dhe ajror që nga e mërkura e kaluar për të parandaluar përhapjen e virusit i cili ka vrarë të paktën 106 vet në Kinë dhe ka infektuar mbi 4000 të tjerë. I rikthehemi lidhjes së drejtë për drejtë me Kakavion me Brikena Metën. Brikena, linja për ty. Përshëndetje, jemi në pikën kufitare të Kakavijes dhe ashtu siç mund të duket edhe nga pamjet, situata është e qetë, edhe për sa i përket qarkullimit të automjeteve është në situatë normale dhe jo në qarkullimit dëndur, ndërsa për sa i përket masave që janë marrë për situatën e krijuar nga koronavirusi, mund të themi se nuk ka as edhe një gjë. Unë jam interesuar pranë Drejtorisë së Shëndetit Publik në Gjirokastër dhe prej tyre është thënë se nuk kanë marrë një urdhër për të vendosur efektiv të shëndetësisë në këtë pikë kufitare, ndërkohë që kjo mbulohet nga qendra shëndetësore e Dropullit, është ajo që stacionohet në sezonin e pikut, sezonin e verës, atëherë ku ka edhe një fluks të shtuar shtetazish që hyn nga kjo pikë kufitare, vendoset gjithmonë një personel shëndetësor i cili kryen kontrollet e nevojshme në këto raste, pra sidomos në sezonin e verës. Ndërkohë që e njëjta gjë do të duhej që të ndodhte edhe tani, duke qenë se qarkullon koronavirusi, por në fakt nuk ka ndodhur. Ata e përjashtojnë rrezikun e hyrjes së shtetazve nga vendet e Azisë dhe kryesisht ata të Kinës, pasi janë shtetas të cilët e frekuentojnë shumë pak të pikë kufitare. Vitin e kaluar në Gjirokastër mund të themi se ka patur ndoshta për herë të parë gjatë viteve të fundit një numër më të shtuar turistësh kinezë të cilët kanë vizituar Gjirokastrën, pasi deri më sot Gjirokastra ka qenë një vend atraksioni i pafrekuentuar nga turistët kinezë, ndërkohë që sipas informacioneve që kam marrë nga policia e Kakavijes, mësohet se numri i tyre i turistëve i shtetasve që vinë nga Kina kryesisht është pothuajse inekzistent gjatë periudhës së dimrit. Kjo i shtohet edhe faktit që gjatë sinës së verës nuk ka viza dhe lëvizja e tyre është e lirshme. Ata mund të hyjnë në territorin shqiptar pa ju përshtatur pra vizave, ndërkohë që tani do të duhet që të nxjerrin vizë për të ardhur dhe për të vizituar Shqipërinë, dhe kjo është ndoshta edhe një tjetër arsye shtuar
që ndikon në uljen e numrit të tyre apo më themi në mos ekzistencën e pranisë së shtetasve kinez për të ardhur në pikën kufitare të KKV-s. Se këto ndoshta kanë qenë arsye të cilat kanë ndikuar për të mos vendosur një personel shëndetësor në pikën kufitare të KKV-s dhe për të mos marrë masa, ndërkohë që duket se njëjta situatë paraqitet edhe në pikën kufitare të KKV-s në palën greke, edhe andej shteti grek nuk ka vendosur një personel shëndetësor. Pra situata mund të themi të dyja kahet e kufirit është pothuajse e njëjtë. Faleminderit Brigena për informacionet. Faleminderit juve. Nisur nga situata ku është përfshirë Kina për shkak të koronavirusit të ri, ambasada shqiptare në Kinë po angazhohet për të ngritur një databazë ku të grumbullohen të gjitha të dhënat e shtetasve shqiptar dhe bashkëkombasve që studiojnë apo punojnë në Kinë. Përmes një njoftimi në rrjetet sociale, ambasada shqiptare në Pekin kërkon që ata të kontaktojnë përmes adresës së e-mailit të ambasadës dhe të japin të dhënat e tyre, si identitetin, aktivitetin, vendodhjen e tyre dhe numrin e telefonit apo adresën në WhatsApp. Regjistrimi në databazën tonë do të ishte i dobishëm për çdo rast nevoje mbështetje reciproke, përfshi edhe ndjekje situatash me risk të lartë shëndetësor si kjo që po kalojmë, thuhet në njoftimin e ambasadës. Por cilat janë simptomat e koronavirusit të ri dhe si përhapet ai? Do të ndjekim kronikën në vijim. Koronavirusi mund të infektojë si kafshët ashtu edhe njerëzit dhe mund të shkaktojë sëmundje të traktit respirator, duke filluar nga të ftohurit e zakonshëm deri në kushte të rënda si sindromi frymarrjes së rënduar ose ndryshe SARS, i cili preku mijëra njerëz në gjithë botën në vitin 2003, duke i marrë jetën 800 prej tyre. Burimi kryesor më i mundshëm i shpërthimit të kësaj epidemie janë kafshët, edhe pse nuk është ende e qartë se cila. Përhapjet e sëmundjeve të ngjashme në të shkuarën përfshirë SARS-in besohet se ka ndodhur nga tregjet e kafshëve të gjalla. Edhe pse në fillim u mendua se pacientët e parë kishin marrë sëmundje në treg, autoritetet kineze thonë se sëmundja mund të transmetohet edhe nga një person tek tjetri. Një numër njerëzish në rritje, përfshirë stafin mjekësor që kujdeset për pacientin, janë infektuar. Kjo e bën më të vështirë kontrollin e këtij virusi. Shkencëtarët nuk e dinë ende me saktësi se si përhapet ky virus, por fakti që ai mund të kalojë nga personi në person e bën më të rrezikshëm se sa po të kalonte vetëm nga kafshët tek njerëzit, shprehen ekspertët. Sipas tyre ka shumë gjasa që ai të transmetohet nëpërmjet kollitjes dhe të shtitjes, ashtu siç ndodh me gripin dhe viruset e tjera që prekin rrugët e frymarrjes. Qendra kineze për kontrollin dhe parandalimin e sëmundjeve analizoi 198 raste të konfirmuara në Wuhan. Studiuesit zbuluan se 22% e tyre kishin pasur një ekspozim të drejtpërdrejt në tregun e mishit dhe 32% kishin pasur kontakte me njerëz që ishin sëmur me ethe ose sëmundje të frymarrjes, por gati gjysma e tyre nuk kishin qenë as në treg dhe as nuk kishin pasur kontakte me ndonjë të sëmur. Për momentin, ndaj këtij koronavirusi nuk përdoret asnjë medikament. Trajtimi kryesor është sigurimi që pacienti të thith mjaftueshëm oksigjen. Pacientët duhet të pushojnë dhe të pinë sa më shumë lëngje, ndërsa sistemi imunitar bën punën e tij dhe shëron veten, shprehen mjekët. Asnjë ilaç nuk është rekomanduar për të përdorur kundër ndonjë koronavirusi, edhe pse një ilaç antiviral i quajtur remdesivir ka dhënë efekte pozitive te kafshët. Simptomat kryesore të koronavirusit të ri përfshin temperaturë, ethe, kolle thatë dhe më pas sjell vështirësi të mëdha në frymarrje. Sëmundja shkakton dëmtim të indeve në mushkëri dhe pneumoni. Rastet më të lehta mund të ngjajnë me gripin ose një ftoje të rëndë, duke e bërë të vështirë zbulimin e virusit. Periudha e inkubacionit, koha nga ekspozimi tek fillimi i simptomave, besohet të jetë rreth 2 javë. Rekomandimet që japin mjekët për të parandaluar këtë sëmundje janë të ngjashme me sëmundjet e tjera virale, si larja e shpeshtë e duarve, përdorimi i maskës, shmangja e kontaktit të afërt me persona që kanë simptoma të gripit, higjiena gjatë gatimit dhe shmangja e kontaktit me kafshët e gjalla. Ndërkohë ekzistojnë teori konspirative, ashtu sikurse shprehet edhe drejtori i Agjencisë Italiane të Lajmeve TG.com, Paolo Liguori, se koronavirusi i ri është produkti i laboratorit ushtarak kinez në Wuhan, ndërsa një infermiere në Kinë është prehur se 90.000 vet janë prekur nga ky virus në Kinë. Një shifër kjo shumë më e lartë nga ajo çfarë kanë bërë të ditur autoritetet në Pekin, të cilët flasin për rreth 3.000 të prekur.